duke qenë që unë nuk e kam dëgjuar, duke qenë që ditën e njëjtë kam qenë edhe në një aktivitet ndërkombëtar, po po e lë zotin Ali Beja ta sqaroj këtë çështje. Zoti Bash. Eudhës është sqaroj të japim përgjigje. Pra ai sa meriton. Eudhës është sqarojmë publikun me pak të dhëna që kushdo që i rikthehet memorjes, besoj do ta rifreskojë dhe do të kuptojë të vërtetën. Partia Demokratike e Lulzim Bashës e para një vit e ca, ndërmori të gjitha aktet si pas procedurave ligjore, kushtetutës, regulores, ligjit të gjykatës kushtetuese, jurisprudencës të gjykatës kushtetuese, për ta quar çështjen në gjykatë kushtetuese. Dhe ndoqi këtë regull. Mocion 10 e deputetëve, paraqitur në kuvend, mbledhja e këshillit mandateve dhe rregulloreve, votimi në seancë dhe depozitimi i çështjes në gjykatë kushtetuese. Ky është rregulli që përcakton rregulloria e kuvendit, ligji për gjykatën kushtetuese, jurisprudenca e gjykatës kushtetuese. Unë mund të kuptoj trishtimin që mund këtë pasur deputeti Sheaj, sepse në atë ko, nëse mbani mend ju, pati një lloj garë shpejtësie për të çuar çështjen kush e kush më parë në gjykatën kushtetuese për të marrë flamurin e protagonizmit politik. Në fakt, çështjet e tilla janë kaq të rëndësishme që midis protagonizmit politik do duhet të synosh suksesin e çështjes. Dhe mbani mend që një pjesë deputetësh në atë ko, ndoqën një rrugë tjetër, mblodhën firma, një garë firmash, një e pesta e deputetëve, që ishte pjesë e rrithë themelimit për ta bërë të qartë për këdo. Dhe sot që flasim, gjykata kushtetuese ka dhënë një vendim sipas të cilit rruga për të konstatuar papajtueshmërinë e mandatit të një deputeti që dyshohet se ka përfituar pasuri të ligjshme është ajo që ka ndjekur Partia Demokratike, po doni ju, e Lulzim Bashës, e demokratëve, dhe atyre deputetëve, që nënshkruan mocionin e 10-ës, se duhet i japim Cezarit atë që i takon Cezarit. Atyre që nënshkruan dhe quan të gjithë procedurën përpara. Ndaj, me kaq të dhëna, unë besoj që kuptohet fare qartë që rruga e ndjekur për ta quar në mënyrë të suksesshme dhe jo për ta dështuar rrugës, konstatimin e papajtueshmërisë e për të përcaktuar një standard kushtetues dhe parlamentar ishte ajo që u zgjodh nga Partia Demokratike. Për të fshehur dështimin e nxitimit për të marrë protagonizëm të momentit politik, besoj që mund të thuhen shumë gjëra. Sot qartësia është e tillë që kushdo e kupton që jo që është dështuar. Por sot përkundrazi, në fundit, në qoftë se ka një vendim të gjykatës kushtetuese i pazbatuar në mënyrë flagrante, është ai i iniciuar nga 10 e deputetëve. E këtu besoj që është e kuptueshme për këdo. Faleminderit.